përshëndetit të gjithve, mirë se erdhët në këtë edicion të aktualit. Në këto momente gjendemi dhe po paraqitemi nga pika turistike më e madhe në Kosovë, nga bjeshkët e Rugovës, nga gryka e Rugovës, nëse mund të themi, e cila gjendet në bjeshkët e Nemuna apo në Alpet Shqiptare. Për të diskutuar për këtë pikë turistike dhe për të gjitha karakteristika që ka kjo pikë turistike, kemi ftuar vetën muaj nga organizata joqeveritare Syri i Vizionit. Mirë se erdhe vetën. Mirë se erdhe të ju në këtë zonën tonë të Rugovës. Ne tash jemi vendosur këtu në një atmosferë shumë të mirë, jemi vendosur në hije, që mos na mundoj dielli, por intervistën do ta bëjmë komplet për grykën e Rugovës dhe pastaj edhe do t'i paraqesim edhe pamjet dhe pikat më karakteristike. Veton, na trego si qëndron Rugova këtë vit. Tash kemi një vit, më shumë se një vit e gjysmë që po ballafaqohemi me pandeminë, pandemi që e ka goditur gjithë botën nga COVID-19 dhe ka pasur sigurisht mungesa të vizitorëve, të turistëve të huaj por dhe vendor, sepse ka pasur kufizime televizies. Si qëndron pika turistike Rugovës këtë vit me turizmin? Po, faktikisht duket një ngjallje e lehtë, edhe pse dimri ishte shumë i madh, ishte edhe më i vonë, do të deri në muajin maj ke pas zonat të caktuara me shumë borë. Këtë vit shihet që kjo ramja e nivelit të pandemisë në një farë madhe mas globale ka filluar dhe lejimin e matë madhë të njerëzve në qarkullim dhe kësa jane. Edhe pse gjatë vitit e kaluar, ku ishte pandemia, s'pa ku të njerëzit të cilët kanë villat e veta, kanë ikë nga qytetet dhe ka qenë një lehtësi për ta që të mshefen për pandemisë në një farë formë në këtë zonë, mirë po të tjere turistët të cilët vinë edhe nga pjesa e Kosovës, edhe turistët të shumë që kryesisht Rugovën e vizitojnë nga Shqipëria, por edhe turistët e Peaks of Balkan, ofse majët e Balkanit që vinë nga gjitha turistët kampor, të quajmë ashtu, të cilët vinë nga gjitha vendet e Evropës, vitin e kaluar me kam takuar vetëm një. Ndërsa ne këtë vit, dhe thot, kam e 10 grupe që kam takuar, kështu që ka filluar edhe ajo lëvizja ndërkombëtare e këtyre turistëve drejt Kosovës, përkatësisht drejt Rugovës, kështu që duket që gradualisht me lehtësimin e masave pandemike në krejt Evropën, po vije edhe drejt në një lehtësim ose një qarkullim më i madh i turizmit, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar edhe në zonën e Rugovës. Si ndodh këto pikat që theti turistët e huaj që vinë vizitojnë këtë pikë të Rugovës me camping, si ndodh lëvizja e tyre, si vinë ata, si e gjejnë Rugovën, çfarë vije ndjekin për të lëvizur, për shembull, sepse këto Alpet, nëse mund të themi, këtu përfundojnë edhe Alpet, por ne i quajmë Alpet Shqiptare, sepse shtrihen në Kosovë, pastaj në Shqipëri dhe në pjesë si thatë më herët në Maltezi. Ta shtrekom si e gjejnë ata rrugën për të ardhur këtu dhe për të qëndruar dhe pastaj ku vazhdojnë, si shkojnë. Po, është një grup i njerëzve që kanë punuar për disa vite për këtë rrjetë dhe kanë vendosur një emër Peaks of Balkan ose Majat e Ballkanit, që përfshin, do thotë, një hartë ose një hartizim të kësaj zone, e ku përfshin tri shtete, domethënë Kosovën, në këtë rast zonën e Rugovës, pjesën e plavës Gusis ka Mali Zi dhe pjesën e thethës dhe Valbonës drejt Shkodra ka Shqipëria. Dhe tash turistët të cilët vinë nga Çekia, Anglia, Gjermania, nga gjitha këta që udhtojnë ose turistët e ecjes me kampe, këta njerëz do thotë zgjedhin 7 ditëshin, 10 ditëshin ose 14 ditëshin e ecjes për me kalu këto bjeshk. Dhe praktikisht nisin ose nga Podgorica, ose nga Tirana, ose nga Prishtina. Edhe secili prej tyre pastaj qarkullon këto rrugë, diku më shkurt, diku më gjatë, varësisht sa ditë i ka marrë. Edhe shpesh janë në unë për veti kur jam në këtë zonë, takoj shpesh për këtyre njerëzve të cilët janë të mahnitur, për shkak se ne dimë se gjitha malet edhe në për Evropë, qoftë edhe Alpet Austriake, janë të stër shikuara për njerëzve, ose të stër vizituara, ndërse kjo zonë po thuj se është e paprekur edhe shumë interesante për këta njerëz, për shkak se takohen me një bukuri jashtëzakonshme, jo vetëm natyrore, po edhe pritje të ngrohtë për njerëzve këtu të cilët kanë fillu gradualisht të ngjallin atë mikpritjen ose atë bed of breakfast që i thojmë ose fjetje me mëngjes për këta njerëz, po dhe për të tjerët që vinë këtë zonë. Edhe kjo ka bënë në një farë forme që njerëzit me fillu me mendu pak ma shumë që ata që kanë hapsirat e tyre në për këtë zona ose pronat e tyre, të përqendrohen pak që të kalojnë prej asaj jetës të egër që ka qenë shumë më herët kur njerëzit kanë jetuar vetëm nga bagatia edhe nga pyjet, ta quajmë ashtu, edhe të shëndrojmë këtë dalë në një turizmi familjar, që besoj që është perspektiva edhe e kësaj zone. A ka filluar të hecë kjo çështja e turizmit familjar, sepse e pash që ka shumë hotele, dhe në aspekti hotelerisë nuk mungon në këtë pjesë të Rugovës, por po flasim pak për akomodimin në shtëpiza, prej druri ose prej guri, po shumë që keni edhe kullat të ndërtuar ato afër,
A ka filluar të bët akomodimin, si shtaj ti bed dhe breakfast, të bët akomodimin në familje, në shtëpi, në bizneset vogla, që t'ju jebet edhe atyre një farë ndime financiare, si do mos mas një vitit vështir të pandemis, dhe të zhvillohet turizmi, më shumë turizmi familjar, nëse mund temi, familje që i akomodojnë turistët. Praktikisht do të thotë kjo është esenca e zhvillimit kësaj zone. Do të thonë, edhe praktikisht Rugova tash, pra njerëzit nuk është çaj vogël. Rrugova ka brenda vetë 14 fshatra. Disa prej këtyre fshatrave edhe më herët do thotë janë zhvilluar pak më shumë. E keqja mund të jetë në një farë forme që nuk do duhet të zhvillohen te imase ku kemi problem pastaj me infrastrukturë, qoftë kanalizimi e gjëra të tjera. Ndërsa si ndërtime do duhet të përqendrohesh sigurisht në ndërtime nga guri dhe nga druri kryesisht për shkak se vetë ambienti është i tillë dhe kjo po ndodh do thotë në shumë fshatra e kësaj zone. Në secilin prej këtyre fshatrave, që janë 14 dhe që ka përpos ndërtimeve që i kanë bë banorët, do thotë shpesh kemi njerëz të cilët vinë prej Prishtine, prej zonave tjera, kryesisht prej Kosovës, të cilët me jaftë të tëra i kalojnë pushimet, ta quaj ashtu, ose para detit ose mbas detit, kryesisht mbas detit, mbasi të përfundojnë pushimet në deti, vinë nga një javë në këtë zonë. Dhe ka shumë villa të ndryshme, si ekonomi familjare, të cilët janë të qarkullueshme nga këto banorë. Kryesisht janë njerëz të cilët vinë nga qytetet tjera të Kosovës. Ndërsa pjesa e hoteleve të cilat janë çdo ditë më shumë po bëhen si hotele, do thonë pranojnë edhe të tjerë, do thotë pranojnë edhe më shumë të po them ashtu nga Shqipëria. Për shkak se ne dimë që potenciali ose hapësira e madhe e Rugovës krijon një potencial të jashtëzakonshëm për një farë lloj ekuilibri mes detit të Shqipërisë edhe Bjeshkës në Kosovë. Kështu që ka filluar një qarkullim shumë më i madh prej Shqipërisë, edhe po plus asajna do thotë për shkak të natyrës në pjesë të hoteleve ofrojnë edhe shërbime të tjera si qoftë seminare të ndryshme të grupeve të caktuar të cilët vinë jo vetëm për aspekte trajnimit, por shpesh edhe për aspekte sportive. Me fatkeqësisht do thotë mungon një infrastrukturë përgjithshme në këtë drejtim e cila do të duhej të më shumë të saksohej ose të hartëzohej, ku ka zona të cilat praktikisht kishin shumë me u marr tamam vetëm me aspektin shëndetësor, për shkak se vetë natyra i ofron ato mundësi, ta zonë flora e cila ndodhet në hapësira të ndryshme, ta zonë nëse ti je në një hapësirë prej 1300 deri në 1600. Çfarë hapësire gjendemi këtu tash? Këtu jemi 1450 metra altimi dhjetore, po ku flora është, do thot 90% e florës është breu. Do të thon breu është ai i cili e përbën tërësinë dhe në raport me shëndetin, breu njihet si faktori i ndryshimit të rruzave të gjakut, po njëkohësisht edhe njerëzit të cilët kanë probleme me astmën, domethënë mendohet që zhduket nëse kanë një qëndrim të caktuar. Për këto sigurisht mjekët janë ata që e tregojnë më saktësisht, mirë po e di që si aspekt popullor, për me ndër kjo zonë, po, ti e një edhe më mirë dhe është mjekësia popullore, domethënë është ajo tradita përmendet, që është mjekësia. Sigurisht, po. Përmendet që në një qëndrim 21 ditor, në një lartësim bidetare prej 1300 deri në 1600 metra në lartësim bidetare, asë një ruzë e gjaku të njëjtë nuk betet. Dhe më thonë, se cila ndryshohet edhe ti jemi në një gjakë këtë jetët pasër. Dhe më thonë, ka shumë aspekte jetësore të cilat munden me u këthy për të miren edhe shëndetësore, për lere ma sportive ose akomodimit të tjertë, et një shoqërie ose një familje cila do të me kalu një vikend ose një pushim, që bëndoj që mundet me qenë njerëz zakonshëm për secilin prej njerëzve në Kosovë, duke pa që Kosova nuk ka deti, atëre Bjeshkët janë ato potenciali kryesisht, e për Kosovën hapsira me e madhe potenciali të turizmit malor është zona Rugovës. Është gjithsesi, në 2013 kuvendi i Kosovës e ka shpallur park kombëtar, do më në parku i Rugovës është park kombëtar. 2015 pastaj me sa kam kuptu, unë ka hynë fuqi dhe pastaj ku kam betur e gjithë ideja e planit dhe e si ta themi, shtresimit ligjore, si juridikcionit në aspektin e ndërtimit, sa duhet të ndërtohet, cilat janë ato zona, si ndahet, a kemi mundësi ta diskutojmë për këtë çështje? Po, sigurisht që është një prej problematikave që duhet me u trajtu shumë shpejt, për shkak se kjo po sjell një problematikë zhvillimore në Kosovë dhe zhvillimin e turizmit edhe zhvillimin e qendrueshëm edhe të shtetit, nëse shteti për shembull ose ta zëm komuna e Pejës, bazë kryesore të zhvillimit e ka turizmin edhe bujqësinë, për turizëm është kjo zonë. Do thotë nëse mendon për mu zhvillu shpejt, do thotë duhet
të reagimet e shpejta institucionale për këtë çështje. Ligji është ka hyrë në fuqi 2015, ku parashë që kjo zonë e parkut nacional duhet të përfshi tri zona, është zona e paprekme ku zhvillohet flora dhe fauna, është zona e kombinuar ku mund vendosen hotele ose aspekte rekreacione, dhe është zona e tretë zona e cila është zonë e banueshme, ku njerëzit me qindra vite përpara kanë jetuar, edhe në një farë forme do duhet të riniste një farë forme jetën këtu. Mirë, por më njëherë mbas hartimit të ligjit është desh bëhet ndarja e zonave fizike, cila është zona e parë, cila ajo nuk është vokur, është desh të bëhet një plan zhvillimor, edhe urban edhe zhvillimor, se cile zonë të përqendrohen ndërtimet deri në çfarë mase edhe çfarë kriteteve, as kjo ku asnjëherë nuk është bërë. Një pjesë e ligjit thotë se mbas 5 viteve nëse nuk përshtatet me natyrën në një farë forme do duhet të rishirtohet ky ligj. Ka filluar një rishirtim prej vitin 2020, mirë po ne në Kosovë pam qeveri mas për qeverie dhe cila qeveri që vjen njës procesin që nga fillimi dhe ta shpresim që edhe kjo qeveri që ka ardhë të njës procesin sa ma shpejt që është të mundshme, për shkak se ka fillu të jetë një loj konfuzioni shtes. Në bazur në ligjin për pakt nacional, Prokuroria ka fillu që nga viti kaluar të merë disa veprime, e të cilat në një farë forme i ka qitë në konfuzitet edhe banorët vendes të cilat kam pas, e kam pronën e vetë për ndërtim ose mos ndërtim. Kështu që do duhet një kuptueshmëri direkte në mes prokurorisë dhe qeverisë. Prokuroria dhe qeveria do duhet shpejt të merren vesh mes veti, se cilët do duhet vjen veprimet e përbashkëta në këtë zonë, në mënyrë që sadopak prokuroria të pezulloj për një kohë derisa qeveria të arrijë të hapin, për shkak se banorët nuk kanë fajet as pak në këtë problemin që po ndodh tani, mirë po fajet janë në mos pasjen e rregullave adekuate, janë shumë pro që mos ketë ndërtime pa leje, mirë po qytetari nuk ka ku ta marrë lejen. Sepse për shkak se parku nacional se po thotë që s'ka ku ta marr lejen. Çka do ta? Jo, parku nacional kush po park kombëtar, ministria e infrastrukturës, sekretariatet dhe mjedisit e merr të gjitha kompetencat. Leje nuk çon askush tjetër përpos komunës. Kur i drejtohet qytetarit për një leje ndërtimi komunës, thotë se nuk ka as pak kompetencë në raport me lejen. A ka mundësi kjo të rregullohet? A keni kërkuar? Po sigurisht që gjatë këtyre viteve është duke u biseduar për këtë punë, mirë po zgjidhjen hala nuk e kanë gjetur për shkak të këtyre ndryshimeve të kompetencave. Shpesh kemi kriju komisione të përbashkëta, praktikisht komuna nuk ka asnjë kompetencë në këtë rast, deri bazum këtë listë deri tash nuk ka asnjë kompetencë, për shkak se pastaj ndarja e zonave, e sidomos te zona e tretë shihet në tarmën që mundet me qenë pak më shumë kompetencë e komunës, ku qytetarët do të mundin të drejtoheshin për leje, e sigurisht kjo leje do duhet të jepje pastaj me kriteret e caktuara në bazë të nevojave që i ka kjo zonë. Ka kërkesat e shumëta që spaku të prona private të largohet nga parku nacional, në mënyrë që po pastaj me kriteret e caktuara të mund të bëhen ndërtimi, mirë po këto janë pjesë veç bisedave, ajo që ka është pak ma problematike në këtë rast, do thotë është që kjo mos kuptueshmëria mes të prokurorisë edhe qeverisë në këtë rast, që për brenda këtyre javëve janë të largëta, po mendoj javë, do duhet të jetë të arrijë një mirë kuptim mes këtyre dy institucione, në mënyrë që të ide hapësirë qeverisë që sa ma shpejt të filloj të rishqyrtoj ligjin, edhe nëse ka nevojë për ndryshim ligjit, të ndryshoj sa është e mundshme më shpejt, po pedim që ndryshimi ligjit merr kohë shumë kohë, po njëkohësisht të lën hapësirë që qytetarët të kenë më të kuptueshme se çka mundën me bëj aty në ata brenda pronës së tyre, e cila si pronë është e garantuar me të drejtat njerëzore për shfrytëzim. Mirë, po në këtë rast ka kritere më të veçanta për shkak se ndodhemi brenda një parku nacional. Atë po flasim për vetë këtij problemi, çfarë sfida të tjera ka? Në përgjithësi, një banor i Rugovianë, nëse vjen këtu, ka pronë ose ka shërbim hotelerik, qoftë shtëpi ose hotele, cilat janë ato sfidave, cilat ata ballafaqojnë më shumë të dhe ka nevojë për t'u ndihmuar që ta zhvillojnë turizmin më mirë dhe më lehtë. Po, tu qenë që të komplikime, për shembull, shpesh banori i Rugovës nuk ka mujtë me pas ose nuk ka të drejtë për subvencione, praktikisht. Do thot, nëse ai do duhet për shkak se zhvillimi i kësaj zone të Rugovës, po flasim veçanërisht, varet nga turizmi familjar, por do të jetë diku në një farmasi nga blegtoria. Dhe këta nuk do të mund të përfitojnë nga subvencionet, për shkak se është një aspekt i paqartë. Çdo ndërtim që duhet aspekt juridik i pronës. I pronës edhe i ndërtimit. Për me pas një hapësirë tjetër akomodimi ose diçka tjetër, do thot do të më marr leje, s'ka kush më don, kështu që
nëse Ministria e Bujqësisë ka dhënë subvencione për krejt Kosovën, njerëzit e Rugovës nuk kanë pas mundësi të përfitojnë nga këto, edhe pse për shembull thirrja ka qenë që subvencionat do të shkojnë për nivelin e zhvillimit të turizmit dhe blegtorisë e gjonave të ndryshme, banorët e Rugovës atë kanë qenë shkputur prej kësaj mundësie për me bën investim të tillë. Pastaj vështërsitë e tjera të cilat janë natyrore, sidomos faza e dimrit, thotë rrjeti elektrik në Rugovë është bën në vitin 1983 dhe prej asaj faze nuk është bën më investim, kështu që kur vjen faza e vështirë e dimrit, gati të gjithë fshatrat mesin për muaj të tërë pa rrymë, e cila shkakton pastaj ti nuk mundesh me gjenerator me ekuilibru gjithë pritjen hoteli thot për mysafirë ose gjona tjera, po edhe njerëzit tjerë për me dalë në për shtëpitë e tyre, për shkak se vështërsitë natyrore krijojnë mundësinë, edhe aspekti i rrymës elektrike paraqet problem që ata me qëndru. E shpesh në disa fshatra është aspekti i ujit, është i ndërlidhur pastaj edhe me rrymën, se këto lartësitë edhe kodrinat krijojnë mundësi që shpesh dika duhet të vendos pompa që me pas ujë. Po që me pas çarkullim të ujit edhe rrymën po, rrymë, energjia elektrike shpesh ndalon edhe ujin. Pastaj është pjesa tjetër, për shkak se njëjtën fazë kur don me ndërtu dikush një shtëpi, njëjtën edhe komuna i shdesh me marr leje për me ndërtu rrugën. Do thotë, çdo shtëpi, çdo rrugë, çdo hotel në zonën e Rugovës është pa leje, për shkak se s'ka ku me marr leje. Edhe komuna kur punon në rrugë punon pa leje. Do thotë, është interesant kjo se si deri tash shteti nuk është angazhuar për me zgjidh më shpejt këtë problematikë. Pastaj sidomos në pjesën e dimrit po përmendi për shkak se kjo zonë njihet edhe për një zonë atraktive në aspektin e dimrit, jo vetëm të verës, se kemi qendrën ski liftin në Mbogë, ku plot njerëz prej gjithë anëve të Kosovës depërtojnë, edhe mbajtja e rrugës, mbajtja e rrugëve, qoftë rrugës prej Pejës deri në ju keni shumë me pa sot, çka keni ardhur, gjithë ato rrugë janë krejt gropa. Po. Po në fazën e dimrit. Pjesë këtu deri te ky fshati ku ardhëm sepse po, Dugajiv. Dugajiv. Po. Një pjesë e asfaltit të ri që është tu për shembull vitin e kaluar ose diçka tjetër e ka mbajtur për një kohë, mirë po pjesë kryesore nuk janë tu mirë mbajtur mirë të rrugëve, por njëkohësisht kjo paraqet probleme edhe në aspektin dimror, pastaj se sidomos kur është bora e madhe, do në mbajtjen e borës. Mm-hmm. Edhe shpesh çështja në këto fshatra është e vështirë, nëse komuna nuk e ka paraqitur në planin e financiar edhe pastrimin për ta mirë mbajtur rrugën. Kështu që ka problemet janë të shumta me të cilat shteti do duaj praktikisht ti para printe ose ti ndihmonte kësaj zone, do duhet të ndihmonte kësaj zone veçanërisht me aspektin e subvencioneve. Do besoj edhe do unë mendoj që me rregullimin e gjetjen e zgjidhjeve juridike të kësaj jane, shteti do duhet ndante një kapital të caktuar për këtë zonë vetëm për zhvillim. Edhe jemi në Dugajev, siç thaj ti në fshat, edhe i kishim përreth jemi në qendër, kemi përreth shumë fshatra. A mund të më ndërmrosh fshatra gjitha që janë këtu përreth, çfarë hapësire përmbajnë, çfarë kapaciteti kanë, nëse ki informata? Po, shumë është interesant, po më intereson emrat. Po, është shumë interesant. Kjo fshati Dugajev është pothuajse në qendrën mesin e Rugovës në një farë formë. Ka një karakteristikë të veçantë si fshat, për shkak se njihet si rafshnalta më e lartë në Ballkan. Rafshnalta, të përshin që ka Lugina, apo? Si rafshlart, është rafshlarta me lartë në Balkan, si fshat, po flasim, si fshat i Dugajiv. Përshkak se, po të shkojsh në fshat atjet, të gjithë janë ma thepisur. Kjo është një hapsir ku ti është shumë ma e rafsh, edhe logaritet, praktikisht, historikisht njihet si rafshlarta me lartë në Balkan. Jo vetëm këtë zonë, po si rafshlarta me lartë në Balkan. Na përsi, në pjesën ku ne kemi drejtimin poshtë, më njerë në basa saj kodrës fundit është qyteti i Pejës. Aty është shtupeqi i vogël, pastaj vazhdon shtupeqi i madhë, në basa saj kodrës është reka e Lagës, në qoshën ku shihet ajo pjesa e Livadës është fshati Malaj, fshati Pepaj ku po shihet kjo kodrina në rreth, vazhdoj me fshatin Koshotan, më njerë ngjitur me kap me fshatin Koshotan është fshati Shkrel, për të vazhduar në basa saj shpije dhe në basa saj kodrë është fshati Boge, në lartësin drejt për drejt mas fshati Boge është fshati Stankaj, Kuqishta, Haxhe në fakt, Kuqishta, pjesa e Leqinatit që lidhet me Kuqishtën, zbresin poshtë në Drejlaj. Dhe praktikisht këto janë ato fshatrat që në një farforme e rrethojnë këtë hapsirë. Është interesant se ky fshat, Dugajiv, ka pas problem me ujë, për shkak se shumë fshatrave ju jep ujë,
Ndërsa për veti mbetet si lartë, është nuk mjaft ka disa probleme me ujë. Po tash potencialet zhvillimore janë të jashtëzakonshme në secilin jo vetë. Na jemi qëtu, po e shohim një pamje. Po dole në shpatin tjetër, kemi pa një pamje tjetër. Brenda fshatit ka shumë pamje. E lere ma, fshat në bas fshati, se cila pamje është e jashtëzakonshme. Potencialet janë të jashtëzakonshme. Ne na kemi hapsirën e bjeshkve, bjeshka me e dyta me e lartë në Kosovë është. Gjithë këj varg mali maleve quhet bjeshkët e Hajlis. Nësa pjesa, bas këti breu ose ashtit, që i quhet prej asht quhet kjo, është lëmbardhja se bjeshtet lëmbardhit, dhe me thonë është një hapsir e rrëthume komplet me bjeshk, ku në një pjesë madhe është kufiri me malin e zi, nësa në një tërkënç takohen me Shqiprin, dhe është një potencial që pastaj këto Alpët që i përmende shqiptare, që ne historikisht i quhen tash bjeshket e nemra, ndërlidhen me zveti dhe kanë strukturën e ndërtimit natyrore, kanë të njëjtë si thethje, Valbona, Rugova, edhe Vuthajt, edhe Gusia në Maltezi. Edhe një zhvillim i jashtëm potencial më i madh e shihet në këtë tërkënç që do të mund të bëhej. Se jo të gjitha punët mund t'i kryjmë ne vetëm Kosovë, për shkak se do duhet një hartizim ose një rrjedhë e përbashkët edhe me këto shtetet fqinje në këtë rast Shqiprinë edhe Malin e Zi. E përmend e pak florën, tregove ti çka është karakteristike faunën, pastaj folëm pak për blegtorinë, po më intereson po domunal pak tek bujqësia, nëse mund të themi tek bujqësia e kultivimit frutave malore ose bimëve malore, bimëve të rralla, të cilat nuk kultivohen në zona tjera. E po më intereson nëse mund të diskutojmë për këtë çështje, sepse thej që nuk kanë mundësi të marrin subvencione as për blegtori, po as për bujqësi, sigurisht. Se qëndron gjithmonë problemi i njëjtë, problemi i pronës. Cilat janë kapacitet, a janë zhvilluar këtu për shembull blegtorët lokal ose bujqët lokal për të kultivuar frutat malorë, bimët e veçanta, cilat mund të kultivohen vetëm në këtë pjesë, pasaj për blegtorinë. A kanë arritur ata që të kapin hapin, s'paku të bëjnë diçka me iniciativat e tyre personale? Sepse e dim që kjo zonë ka qenë pikë turistike edhe para se të bëjë Kosova shtetë, më thënë edhe në ishë Jugoslavi. Që a kanë arritur të kapin hapin dhe të kenë spaku diçka në fontin e tyre, qoftë në aspektin bujqësor, qoftë në aspektin e blegtërisë? Ka, është shumë teme interesante dhe shumë e rëndësishme për me bisedu, e si të bëjës në nivelin e shfrytëzimit të asaj që ka ofron vetë natyra, fillimisht, pa e pas vetë, pa e pas nevoj për ta kultivu. Po dole në pjesën e muajt maj. Këto livadhe këtu që shihen, jënë të mbushura me njerës të cilët tash mbledhin lule, e ato lule kanë gjithë një loj eksportimi. Ashtë një organizatë, jo qeveritare, fermere, në ishtag, i cili po i mbledhë këto. Ndërsa janë njerës të cilët vinë deri në Rugovë për me mbledhë të lule aromatike edhe lule shëndetsore, të cilët veç i mbledhin, i kolektojnë dhe i qojnë në shesin, ata e di që kanë me disa farmaci, disa ndërmarre farmaceutike, i dërgojnë direkt për Gjermani. Qatë të bim mjekësore, po? Bim mjekësore, po edhe shëndetsore. Edhe shëndetsore. Po, edhe për gjëra tjera, dhe të thonë aromatike, gjonave tjera. Pastaj, bim të pjesa e këpurdave. Ka disa lojet këpurdave, të cilat vetë dalin, dhe njerëzit shkojnë të imbledhin ato. Pre atyre, dhe të thotë, ka këpurdat të cilat ti mund direkt ti qeshën të tregun e Kosovës, po ka dhe aty që ti datë përpunohen dhe dërgohen njerëz venit. Bim pastaj të pjesa e boronicave. Më thonë, i gjithë kjo hapsir brenda malit, kur vjen pjesa e gjysmës së dytë të korikut, është e stërmbushur me boronica, o boronica të cilat janë nga natyra, nuk janë boronica të... Organike që rritin vetë. Saksisht. Dhe dhëtë edhe ka shumë njështë të cilat aktivizohen në atë kohë për me mbledhe dhe për me shqit. Mirë, po nuk është praktikisht, nuk kemi arrit dhe në atë nivel sa tje të është mirë e organizuar gjithaj proces. Përshkak se... Ato mujtë mu kultivu? Sidomos në këtë pjesë, sepse kultivohen shumë kollaj, sepse është vetë natyra, që vetë pyta. Shpesh është problematike kjo, përshkak se këto dihet se në aspektin shëndetësor janë shumë më të mira, mirë po në ato që ka prodhohen, sidomos në pjesën e rafshta, ato e mbrojnice më të mblaja, mbledhen ma letë, gjitha ato, këto e në pak ma problematike më mbledhë, dojnë ma shumë kop për me mbledhë, po qmimi do duhet jeshte ma me vlerë, do të edhe saksume si jashtë maj lartë, sigurisht. Ka shumë për e këtyre gjonave. Pas ta jonë, po këto bim të egra, ose pëmpt,
them nuk arrin din mas madhe të jenë. Për shembull, kryesisht nëse pozicionohem sot na këtu mundi me fol, kjo është kumbull e egër. Ajo poshtë është dardhë e egër. Kjo është molë e egër. Nuk po flasim na për dardhën, kumbullën, molën, po flasim për dardhën, kumbullën, molën e egër. Ka një shije të jashtëzakonshme e të cilat mund të rigjenerohen. Ka vende, ne kemi pa, në qoftë në nivel të organizatës kur vizitojmë jashtë vendit, qoftë në nivel të ndëgjueshmërisë, ka njerëz të cilët në shumë vende kanë arrit që këto me i vun funksion të duhur, mirë po të ne në Kosovë fatkesisht, ndoshta me mungesën e financimin nga shteti për këto gjona, ndoshta ka mbetë... Përsa, mundet për shembull një kumbull e egër, një molë e egër, një dardhë e egër të kultivohet? Po, sigurisht. Sepse vetëm vendosë për shembull fidanet edhe ato mandejnë zhvillon vetë. Ashtë që shia ma e egër, ma e vogël, gjitha këto që mund të bëhen. Për shembull, më përmendin një rast, e di në një vizitë që patëm në Itali, kishin arrit të kultivimi i qeshis malore, e cila jepke një rezultat të jashtëzakonshëm. Pse? Se në kohën kur vjen kushit e qeshia, sikur sapo e kalum fazën ne për qytetet Kosovës ku blenim qeshia, kjo bëhet 2 muaj më vonë. Qeshia malore bëhet 2 muaj më vonë. Kështu që i bjen që në fazën ku askund s'ka qeshia, ti kishtë bësh me një qeshi. Me një qeshi malore që është edhe me shëndeshme do shta? Me shëndeshme, po është edhe një fazë ku bota e kërkon ma shumë se sa në fazën kur gjithë e kanë. Kështu që ka kësi potencialeve të cilat mundet më shfrytzu se cila për tyre, ose molla e egrë për produktet të ndryshme që oftë ufla e mollës, aspekte shëndetësore tjera, gjithë shka për tyre mundet me uvu, mirë po është shumë fështirë që qytetari vetë me i pas gjitha këto informacione për shkak se ne nuk e kemi të zama shkolla profesionale në këtë drejtim që japin shumë ma shumë rezultate që në tarnë për shembull pse jo gjitha këto livade të përqendrohen në kultivimin e specieve të cilat mund të qenë edhe janë te për mas specifike po si janë mas të vogël. Janë mas të vogël edhe sigurisht ndoshta do të kishin qenë edhe më produktive, më të shëndetshme. Po flasim pak edhe për blegtorin. Si qëndron çështja me blegtorin këtu në këtë zonë? Dhe ajo është pjesë, pastaj sigurisht ndoshta është pjesë ndihmëse në gastronomi dhe në hotelieri, po edhe në shërbim të turizmit. Sigurisht, duke qenë që ka pak mbështetje, nuk ka edhe shumë familje me të cilat. Për shembull, brenda fshatit Dugajiv mund të numërosh 4 deri në 5 familje të cilat kanë gjedhe ose kanë dele. Nuk ka shumë. Faktikisht është e mirë. Ta zëm për këtë fshat, për shkak se një turist që vjen ka dëshirë me marr djathin ose qumshtin prej asaj edhe mund ta merr edhe sot. Mund ta merr këtë familje ofrojnë. Mirë, po ky potencial do të mund të zhvillohet dhe mund të jetë më sistematik nëse kjo është më e vumë në sistem në një farmacë. Më subvencionuar, po, nëse mund të. Më subvencionuar. Praktikisht edhe që do të duhet shtetin të ardhmë për me e bo. Mirë, po ekziston në nisje. Ky proces ekziston në nisje, do të thonë njerëzit përpara kanë jetu, tash është një numër shumë më i vogël, mirë po që kanë filluar të rikthehen edhe këtij elementi. Për shkak se po dihet zona e rrugëve mund të mbijetojë vetëm me blegtorinë dhe me turizmin familjar. Dihet. Aspekti i cili i ka mbajtur përpara ka qenë edhe mali, prerja e drujve gjonave, për cilën ne si shoqëri civile, si shoqëri e Kosovës japim një zë që të ketë shumë kujdes. Shumë kujdes, për shkak se mali është ajo që e mbron edhe qytetin, e mbron edhe gjithçka, ajrin, gjithçka që kemi të bëjmë. Edhe në këtë rast do thotë, do të ka shumë mundësi për me gjetë ndërlidhje te këtij lloj turizmi bashku me blegtorin. Gjithsesi ne diskutojmë për shumë çështje, po një çështje po më intereson tjetër që turistët e huaj, nëse vinë këtu, a kërkojnë ata për shembull ushqim të veçantë, a kërkojnë trajtim të veçantë? Dhe çështja tjetër se isha ti ishe duke diskutuar, isha duke pa natyrën dhe komplet u shpërqendrova. Prerja e pyjeve, a kontrollohet? A ka njerëz që e mbrojnë prerjen e pyjeve? Sepse këtu, domethënë kjo pjesë ku jemi ne, pas ka shumë drujnë, bredhash, pishash, domethënë drujnë të veçantë. E para njerëzit turistat e huaj, kur vinë pasionohen, po e thamë me natyren. Ndoshta edhe kjo është një prej kushteve praktike që ata e shohin, kanë dëshirë me e pa pak ma të shumë të pa zhvilluar, ta quajmë ashtu.
Po e vren edhe qatë mungesën infrastrukture ose qoftë mapizimin ose hartizimin e ma mirë të rrugve, të gjonave, të mundësive për me po. Për shkak se jo shumë ofrohen në për këtë hartë. Ata zëmë, rreth, ku do rreth, rreth ke shpela të ndryshme të bukurat, të cilat nuk janë eksploruar. Kanë nevojë për me ushqyqu qka bëhet mes tyne. Ka pamje ose viewpointa me cilat mundet ti me kriju një bazë që je jep mundësin me pa ma shumë, se s'ka po afrohet. E këtë me bërë një database, për shumë, ose një faqe interneti, ku e cila i përfaqëson gjitha këtu? Fatkesisht, deri tash, për shumë... Se e dim që, do me thonë, këtu në Rrugov, malet ofrojnë shumë për aspektin sportiv, në alpinizm. Dhe thotë, deri tash, dora shtetit nuk ka projektu, që aty është problemi kryesor. Kryesisht ka qenë disa projekte ndërkombëtare, edhe ato, dim që nuk kanë mujt me vazhdu me qëndrueshmëritë të gjatë, për shkak se varen me sot projekti 2 vjeçar ka përfunduar aty ose me tutje, do duaj një punë komplete e shtetit tonë për me i bot, për me eksplorua dhe për me i hartizua dhe për me i vendosë gjitha këto pika të këtyre bukurive dhe këtyre mundësive dhe këtyre negative që janë. Edhe kjo pastaj ta jep qatë mundësin edhe e sheh. Prapë se prapë edhe shetë dhe shtetit se cila du të muruj, cila, se ku do mbohet prejete dhe mali, po prejete i kontroluar, aty ku prejete edhe mbilet. Këtu për një periudhë shumë gjatë, do të thotë vetëm më shkatru, nuk është mbil, nuk është kujdes. Ekziston, do të thotë, institucioni i Parkut Nacional, Drejtoria Parkut Nacional me qendër në Pej, e cila ka përgjegjësin edhe mirëmbajtjeve, edhe mirëmbajtjes pyjës, po shpesh kanë dështu. Kohën e fundit, pas reagimit edhe shoqërisë civile, konkretisht edhe të organizatës tonë në disa raste, është bërë një lloj stopimi i këtyre, mirë po prapë se prapë një pjesë e qytetarëve ose banorëve këtuit, nëse shteti s'jo ofron alternative në zhvillimit, ata do të duhet t'i kthehen pastaj prapë gjërave të njëjta. Për shkak se nëse ti si mundson që ai me kriju një ambient për turizëm ose për bregtori ose me ato që ka ditë më bë, ai prapë se prapë don me jetu. Kështu që në këtë rast do thotë do duhet më u pa dora e veprimit të shtetit në këtë zonë. Janë matë kujdesshëm njerëzit në raport me pyjet, sidomos 2 viteve të fundit, s'po thëmë majerët. Mirë po këto është bëni shkatrimi i gjanë edhe ma përpara, dhe thotë që prej para luftës ne kemi pas një eksplorim të pyjeve nga vetë shteti Serbisë, që kur është vjedhë ari në Trepçë, njëtë është vjedhë pyllin Rrugovë. Që është deshë me, ata kanë deshë me marë gjithë shka para se me shkune një farforme. Dhe pastaj ne, me një loj anarkije që kemi qenë për një kohë të kohë gjatë caktume dhe në basë luftës një farforme, njërëzit kanë vazhdu me atë premje, ka fillu të stopohet, ka fillu të jetë me e kontrolume, po unë e mendoj që njerëzit të cilët kanë pyje, do duhet të shfrytëzonin ato, por duhet të shfrytëzonin të kontroluar mirë nga shteti, edhe njëkohësisht me aksionet të caktuara të rrypullëzimit. Po, me aksionet të rrypullëzimit gjithsesi, sepse ato janë elementi kryesor, ndoshta për mos të zhveshur komplet. Dhe pastaj ai segment nuk ka funksionuar për 20 vite në Kosovë, as nuk është nisë, domethënë. Ka pas iniciativa shumë të vogla, domethënë ne e dim shumë mirë për çka është e njohur Rrugova, por kisha dashur të cekëm edhe një herë ato pikat, sidomos aktivitetet sportive, për çka është e njohur, pikat që janë ndërtuar nga komuna, ziplinat, këndet e ndryshme, a mund të flasim pak për këto? Po, është e njohur, cilat vija ndiqen, për shembull, e pam nga erdhëm në këto vija ferrata, apo i pam edhe disa gjëra tjera. Është nisë me disa potencialeve atraktive, të avanturave, gjonave të ndryshme. Tu janë nisë, dhe thot, prej fillimisht, dhe më thonë, në hymje të Rrugovës, aty është një zonë, një zyre turistike, ku njëriu mund të merë bicikletën dhe të fillon spaku disa kilometra me qirat, leviz me atë bicikletë. Pastaj është Patriarkana, që është në zonën e Rrugovës që mund vizitohesh, është një element shumë i bukur. Ngjitemi te kilometri i tretë, aty tashmë kemi një via ferrata ku njerëzit mund të ngjiten me hekura. Via ferrata kjo është një prej elementeve të ushtrisë italiane që fillimisht e kanë bërë, pastaj bartet tash për aspekte turistike. Është e para në Kosovë që është kriju kjo para të e treti, po tash kemi edhe dy tjera shtesë. Për para në rështë kjo të kilometri 4 është ura tibetiane ku qarkullon prej një nësantë të bjeshkës në anën tjetër dhe në gjithës në shkembin e matë. Pastaj kemi ziplinin, janë disa prej këtyre atraktiviteteve pak ma me adrenalin që krijuan atë zonën e grykës së Rrugovës për të ardhë pastaj në këto aspektet e bukurisë natyrore që nisën prej mundësisë vendosjes në për hotelet vogla, të mira dhe restorane e që përmendem
vjen te kilometri 12, aty ki edhe ushqim tradicional, ku ka restoranet e cilat ofrojnë mbi kan baktin në prilivadhe, dhe kur e merë ti, për shumë, kur han fli, kur han gjath, kur han e ki, të gjitha të punuara në shtëpi, të bome në pjesë natyres. Aty kam gjitha produktet, da? Gjitha produktet, po, s'ka nevoj. Disa për këtyre restoraneve, në një farforme, janë taman autoktone, dhe njerëzit mundet me hangër taman, e ata që kanë hangër për para dhe njerëzit të cilët kanë jetu në rrugovë. Disa për tyre e përzin me menu italiane, po faktikisht do thot, ka vende ku ti mundesh me gjithë taman ushqim tradicional të rrugovës. Për të këthyre pastaj edhe për mos ditur, ka me u drejtu prej bukurisë. Nëse cilin fshat që drejtohesh, prej poshtë që i ndjehem pak ma herët, prej shtupeqit vash, shtupeqit vogë, shtupeqit madhë dhe kalagë dhe tëjle, gjitha këto, dhe thot, ke pamje të jersh zakonshme, po ke edhe flor, po edhe faun. Edhe na për faun e nuk falim shumë, dhe thot, këtu ti shumë letë e shë një qarkullim drenushen, ishe lepujt, ishe, nuk ishe shumë shpesh, po ndihen shumë ujqit, dihet se jeton ariu në zonë, se ta ka një zonë të ndame ku jetojnë për njëri tjetrit, më thonë, i vytë disa kilometra largësi për njëri tjetrit, dhe shpesh banohet e kam poa, kanë taku edhe ariun. Është interesant se mund këtë zonë, në pjesën e poshme nuk është një kilometre për këtuit, ku është fotografu Reqebulli i parë, pas ta jenë fotografu e disa Reqebulla tjerë, dhe më thonë, ka një... Ato jenë kogjatë shumë të mshef me si formë. A lejo gjyëtia këtu, a ka sezon gjyëtis? E njëti proces si me gjitha tjera të është edhe të gjyëtia. Praktikisht nëse bazohem në Ligjin për Pakt Nacional, nuk lejohet asë një loje gjyëtie. Fatkesisht ndodhin. Ndodhin, do më thonë ka gjyëti, pa leje, pa asë një gjyë. Fatkesisht ndodhin. Në shpesh në raste caktume të pa të kontrolume. Kemi pas raste kur kemi postu e kemi pa drenushat vrara, që është një mkat, është një mkat i madhë, ka ndoshtë ndo një kafsh, si kur deri egrë, që ka ma shumë, asi edhe ndoshtë në tarë me shtetit do të mund të vund të një kontrol për gjueti të lehtë, ndaj derave të egrë të zamë, po jo në ashtë një mënyrë për drenushen, ariun, ose velpren, ose kafsh qirat e cilat... Ose njëherë ka qenë një rast që u vra një rëqebol, ata ka qenë ajo një... Nuk ishte në zonën në rrugovës. Nuk ishte, po, është, me të vërtet, është dhimbshme shpirtënore nëse ndonjëna për këtyre kafshëve që në një farforme do duhet të gjenë një mënyra të stimulimit, të shumimit të këtyre kafshëve të cilat janë në zhdukje sipër, nëse vrehet një rast i tillë, atëherë është shumë e keqe. Fatkesisht, ekzistojnë disa grupe gjyëtarësh të cilët ka prej tyre, të cilët faktikisht kanë kujdesin jashtëzakonshëm, po kanë nga ata të cilët e bëjnë edhe dame. Tash po flasim edhe për aspektin e sportiv, ato që ka mundën për shembull një turist me i realizu këtu, përveç alpinizmit, çka tjetër bëhet? Po, në aspektin sportiv, do thotë aspekt pjesën ndimrore, e përmendëm pak sa shkollës, është aspekti skimit. A mund të bën përveç skimit, të tjera ata mund të bën edhe verës? Po ta zëm, kjo ecja është më e jashtëzakonshme, do thotë hiking e ke kudo. Në secilin fshat, në secilin pjesë ku do të më ku ke pandërprem, një mundësi që ato që edhe ashtu ndodh. Ashtu ndodh jo në formë shumë të madhe sa mundet, edhe sa kish me vlejt për të rinë. Për shembull, entarmën kjo mundet më shëndru edhe në aspekte ditore e të punës shkollave. Tash kemi vetëm grupe të organizuar, ta zëm klubi Alpin Prishtina organizon shkumje në Rrugov deri te liçeni ose klubi Gjeravica nga Peja organizon ecje deri në Hajle. Do thon kryesisht janë këto deri në një farmase, por nuk kanë një sistemim që mendoj që do duhet me të kalu pastaj edhe në sistem edukativ. Pse jo? Do thot na shpesh dalemi edhe për një pjesë shumë të madhe besoj të nxënësave kur bën ekskursione, vin deri te gryka e Rrugovës dhe përfundoj. A faktikisht te gryka e Rrugovës është fillimi i Rrugovës dhe fillimi i bukurisë natyrore. Asgjë nuk din për matutje, për mu njoftu se me jetën, me floren, faunen, llojet e natyrës, pikat e veçanta, të përmendë liçenet, gjatë, shpellat e ndryshme.
shumë nga këto. Mm-hmm. Për shkak se mungon ta quajmë një lloj kalendari ose një lloj bashkëdyzimi gjitha këtyre elementeve që kishme me u fut konkretisht që nxënësi spaku në klasën 5-6 se tutje me ditë se ku shkon çet vend me çka kam u bë apo ashtu. Edhe me qenë spaku po ke drejt, me qenë spaku të informuar. Atëherë vetëm ne po afrohemi ngadalë nga fundi, nëse ke diçka për të shtuar se mbas edhe kemi mbetur pa cek ndonjëherë nga pikat që i diskutuam paraprakisht para se të fillonte emisioni. Se nuk për momentin nuk po më kujtohet që kemi mbetur pa diskutuar diçka, ka pluhur pothuajse gjitha fushat, përveç një çështje që është mjaft interesante dhe është karakteristike kësaj zone ose zonës Dugagjinit në përgjithësi, janë kullat që i keni ndërtuar. Dhe bile besniku nëse spital mundet me marr ato me pamje. Kullat e kësaj zone janë mjaft karakteristike, mund të flasim pak edhe për këtë. Po është interesante se kullat në rrofshën e Dugagjinit, kullat janë veçanërisht karakteristike për këtë shqiptarinë. Ta quim ashtu, për shkak se po zona e Rugovës i ka një lloj kulle tjetër hala akoma më karakteristike. Pse është më karakteristike? Për shkak se vështërsive të ndërtimit në kohën e vjetër. Ato është desh, për shembull kulla e Gurit në Rugovë nuk ka mund të ndërtohet me forma tjera, por është desh të përdoren një lloj druni edhe llaç, lloj balte e cila e kap Gurin. Për shkak se ka qenë e pamundshme me kal për 24 kilometra të bartën prej pejes ose prej zonave tjera për ndërtim, kështu që e ka një karakteristikë të jashtëzakonshme në ndërtim fillimisht. Ato janë të ndërtuara me materialet që janë këtu, që gjinden këtu. Me gurë dhe me llaç të vendit. Me atë baltën e vendit, po që sigurisht për me ndërlidh llaçi smundet ato se balta smundet me mbajt qashtë mirë duhet me u fut druni mes. Këtë kanë përdallim nga kullat e rafshit të Dugagjinit. Dhe po, janë interesante se kullat mbajnë për pos aspektit ndërtimor, po flasë mbajnë edhe një aspekt të jetë tradicional. Zona Rugovës të zonë në kohën e jetës së tyre për para, ata shumicin në kohës gjatë verës kanë punu, ndërsa gjatë dimrit kanë s'kan mujt me punu se ka qenë bore madhe. Kështu që jenë organizu me lojna të ndryshme, të zëmë fshati Dugajiv, jenë mbledh 20 persona dhe kanë shku për 3 ditë në fshatin Koshatan dhe kanë lujt kapuqash. Mm-hmm. Edhe në këto odat e burave ose këto kula kanë shërby gjatë kësaj periudhe njerëzit me kalu vështërsit dimrore, përshkak se nuk kanë pas mundësi të punës gjatë të po. Ose ke pas smartphone ose televizion ose sigurisht. Gjitha këto i kanë bo si me kalu ditën. Ose si me kalu dimrin, këtë rase edhe dimri ka qenë shumë i rënd, 6 muaj ka qenë verë, 6 muaj dimër, po thuj se s'ka pas tin tjera. Edhe në këtë periudhë është desh me u gjindë, që si me, edhe këto kula ose këto oda, në një farforme kanë qenë mbledhja, organizimi i këtyre banorve për jetën e matutjeshme, se qka ata dojnë me bo. Po është e veçantë, pastaj se këto kula, unë e përmendi, për shembull dhe kjo kullë që kemë përballë, që tash është rinovuar, bazuar në kullën qysh ka qenë me herët, të zëmë njerës si kur Anton Qeta, Mark Krasnici, që kanë jetë me jaftë të tëra për të mbledhur folklorin. Për të mbledhur folklorin në këtyre zonave. Sepse ka shumë njerës që kanë pas kangë dhe veçanta, thurjet, ose qysh e kemi ansamblin folklorik Rugova që dalën krejt prej formës e kërcimit e traditës dhe këngëve, gjonave tjera. Dhe me thonë, shumë njerës intelektual, shumë njerës kanë ardhë, kanë mbledhë, kanë nejtë, kanë qëndru, jënë bërë shumë aspekte të zame dhe politike në këtë drejtim, përshka këse Rugova gjithmonë, po, historikisht ka qenë ma shumë e kërcënume nga Mali i Zi, i asaj kohë, mbra në Jugoslavisë, se ka qenë pak ma e larkë zonë prej Serbisë, po, në bashkë dyzim, gjithmonë ka qenë, po, Rugova ka qenë në dy herë në vete komunë, tash është një kërkese veçante banorve që Rugova mund të jetë komunë e veçantë, si tërsi, për shkak se 51% e territorit të komunës së Pejës e përbën territori i Rugovës dhe ideja e shkuar në drejtim është më shumë që ndoshta do të mund të ishte një lloj testi që Rugova të jetë një komunë ekologjike. Ndoshta. E para e këtij lloji ku kryesisht i ka është bërë një nismë të madh, bërë një kërkesë? Praktikisht këtu janë ato ndërthurjet pastaj që vinë me parkun nacional dhe me gjona tjera, e që mendoj që një prej, unë spakut personalisht, mendoj që një prej zgjidhjeve më adekuate në këtë relacion do të mund të ishte komuna të jetë një Rugovë ekologjike, një komunë ekologjike, ku të hyrat, të zëm,
ka pas raste kur ministria ka iniciu vendosjen e laurës në hyrje të rrugoves për të marrë. E kemi diskutuar çështje. Po, edhe në këtë rast për shembull, nëse ajo laurë do të vendose, ai buxhet që hypi aty do të shkonte direkt në subvencionimin e jetës edhe zhvillimin turistik, blektoral, kulturor edhe të kësaj zone. Është një prej ideve që mund të vihej në funksion. Në funksion të zgjidhjes së kogja do problemeve të cilat faktikisht për këto 20 vite nuk ka arrit shteti asnjë u gjet fillin se si mund të zhvillohen. A keni kontribuar ju që shumicën e problemeve që ka kjo zonë, konkretisht për Rrugovën po flasim, a keni kontribuar që të gjepni, do me thonë, ato, nëse mund themi, inputin tuaj ose kontributin tuaj për të përmirësuar këtë gjendje deri tani? A keni mundësi që të ndikoni ju spaku në ligjin për parkun kombëtar, që kjo të shëndrohet ndoshta në komunë të veçantë, të ketë një ndarje juridiksioni ose ndarje ligjore e kompetencave në mënyrë të duhur, në mënyrë që jeta këtu të vazhdoj dhe të ecë për para? Unë personalisht, po edhe me organizatën, po edhe me organizatët e tjera, edhe organizatët tjera të shoqërisë civile, po edhe me banorët, gjatë këtyre viteve kemi pas shumë probleme, kemi trajtu shumë qështje. E dim vendosje laurës, e dim mundësia ndërtimit hidrocentraleve të cilat i kemi stopu, me reagime dhe me avokime deri në nivellet qendrore, ku kemi reagu deri edhe në strategji që mu hek potenciali i ndërtimeve të hidrocentraleve edhe mu shëndru kjo ma shumë në potencial të energji serës, se sa përshkak se Rrugova, Kosova si tërsi ka shumë pak ujë, edhe nëse këto hidrocentrale ndodhin, në të është edhe për pos dëmtimit që i bën natyres, njëkosisht është edhe krijen edhe munges tujit në përgjësi, ne përshojmë problemet që po ndodhin në Deçanë në zona tjera, ne për momentin me protestat e shumëta dhe me veprimet avokuse kemi ndalu që këto me ndodhë, edhe shpresojmë që nuk ka ma iniciativat të tila spakut për Ljumbarë dhe në PSI ka burime për kësa zone të ketë një gjatë të tilë, por njëkosisht jemi në vazhdimësi ose çdo ditë në kontakt me se cilin prej aktorëve, qoftë drejt ministria, në këtë rast pak ma shumë që ka bëjmë këtë punë që është Ministria Infrastrukturës dhe Mjedisit, po edhe në rastet caktume me letrat e caktume drejt kryeministit të Kosovës, edhe unë po shpresoj që bashkarisht me institucionet tona, që pra pa e mohu as pak rolin e komunës PES që do të mund ta kishte entarmen, të gjejmë një zgjidhje adekuate që me të vërtetë për parën herë të filloj të ndihet, po e tham për tretën herë, dora e shtetit edhe në këtë zonë. Ne besim me shpresë, sepse kjo bukurinë natyrore me të vërtet kërkon një vëmendje më të madhe. Atëherë vetëm nëse nuk e diçka për të shtuar, nëse nuk e ndonjë mesazh të veçantë rreth turizmit, rreth promovimit të tij, sidomos pas një viti gjysmë të vështirë me pandeminë, nëse s'ke diçka për fund për të thënë? Unë mund veç me e cek se personalisht veç kur jam ngarku me punë, se çdo weekend jam në Rrugovë. Kjo po e them për diçka se kur kthehem brenda javës, pak vështirë kam, pastaj edhe me qëndru që mos me dalë prapë. Qa që më jep dëshirë për me ardhë këtu. Po e them këte në ato që gjitha familjet e Kosovës, ku do qofshin, është gjyna, në atë kuptimin me katë, që mos dvinë edhe mos qarkullojnë këtë zonë. Është e mirë për shëndetin, pikë spari, se shëndetit është gjithë shka, është e mirë për shëndetit, po pastaj është, mendoj që është edhe hapje e trurit, e mendjes, në qëfar do aspekti tjetër edhe është një loj aspekti që do të ndikoj edhe në zhvillimin e kësaj zone. Po pa tjetër, vetëm të falim derit që ishë mesafir në aktual dhe që ndave kohën për shikuesit të RTK-s. Falim derit shumë që kemi jarë në këtë hapsirë edhe uroj që të keni kalu mirë edhe me që këtë ofru natyra elementet mire. Ato që nga pritje që i kishim, nga vizita jonë këtu në Rrugovë, në parkun kombëtar të Rrugovës, që bëm pjesë në Bjeshkët e Nemuna, apo në Alpet Shqiptare, ne u ndam mjaft të kënaqur. Qëndroni me programin e RTK-s dhe ne ju falendrojmë që na ndoqët. Mirë pafshim.